Zë vendos presidenti I Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Joe Biden, I cili mori pjesë në garën për president në vitet 1998 dhe 2008, nuk e ka përjashtuar mundësinë që të garojë sërish në vitin 2016 për të qenë krye të shtëpisë së bardhë. Mund të ketë ndoshta arsye pse nuk do të garoja, por sa më përket mua, nuk shoh asnjë arsye pse nuk do të garoja, I ka thënë CNN-it në një intervistë ekskluzive Joe Biden, I cili më tej deklaroi se vendimi për këtë gjë do ta marr gjatë verës. Deri më tani, sekretari amerikan I shtetit Hillary Clinton ka qenë favorite e qartë në Partinë Demokratike. Si trashëgimtare e presidentit Barack Obama. Megjithatë, ishte zonja e parë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, e ende nuk ka bërë publik qëllimin e saj për të garuar apo jo për presidente.